Salamu alaikum vëllezër dhe motra. Lutem që të jeni shëndoshë mirë, kudo që gjendeni dhe kudo që ndodheni. Dhe lutem që i madhi Allah xhaleshanu të pranoj agjerimin e juaj, tonin dhe çdo adhurim që ne bëjmë këto ditë të veçanta. Të dashurit e mi, për momentin në këto ditë të veçanta, duhet të fokusohemi në një sektor që është shumë i rëndësishëm për dinin islam. Ajo është atë dhe dashuria. Vëllezër dhe motra, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam po emigron nga Mekka për në Medinën e ndritshme. Në kodrën e fundit, po kthehet me sy nga vendlindja e tij, nga shtëpia e tij, nga vendi ku rrit, u eduku, u formu. Mirë po vonshëm, po duhet me emigru. Vonshëm, sepse Mekasit nuk po e lejojnë me e kryve primtarin e ti në vendlindje. U këthy profeti Muhammed a.s. dhe po i thot, oj Mekë, ti e vendi më i dashur për zemrën time. Vallahi, si kur që banorët e tu, nuk më largojshin mu, une kur nuk do të dalshan nga ti. Po e me emnin e Zotit Gjeleshanuhu, shumë frik do të kthehem në vendlindjen time në Mekën e dashur. Të dashurit e mi, profeti Muhammed a.s. në mësaj dhe ky din islam në mësaj sa atë dhe dashuria në zemrën e muslimanit ka një vend shumë të veçant dhe shumë special. Mas disa ditëve, jarë një person profetit nga Mekka, dhe po profeti Muhammed po e pyet për Mekën, për rrugicat, për fushat, dhe i filloj nga dal duke ja spjegu, dhe i risa profetit Muhammed ju mbushën sytë lot, dhe i tha mej, mjafton se do më mdol zemra nga gjuksi im. Andaj të dashurit e mi, atë dhe dashuria për muslimanin e sinqert, besnik, është si kur bebza e syrit. Atë dhe dashuria për muslimanin e vërtet është e mishrume si kur gjaku apo si kur ashti me mishin. Të dashurit e mi, neve si besimtar kërkohet nga neve që të ruajmë gjuhën ton, traditën ton, zakonin ton, folklorin ton, veshje tona dhe ushqimet e tona. I kujtojmë këtë gjëra vetës dhe juve në këtë ditë Ramazani, në këtë ditë shumë të veçantë, kudo që gjindeni dhe kudo që ndodheni, rune identitetin e juaj, gjuhën e juaj, traditën e juaj, edhe ju që jeni në mërgim, edhe ju që jeni jashtë vendlindjes, krenohuni që jeni shqiptar, krenohuni që jeni kosovar dhe krenohuni me identitetin ton kombëtar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.